Jo, mishën e ka hongër kjo. Jo, mishën e po hongër, Sandi. Jo, mesh. Specat edhe orizi është i paprek. Tash, nëse ta mërë menja, që azo mëj me fjo fru. Që ta është kërë se nuk një val? Në që ka krarurin e majtë, diçka e për menë. Baroj. Ha? Baroj. Se? Baroj, mërë mbura që ishte. Po së një val? Ska që. Ashtu që i dregjet. Sa rëshqipe, së më kazëm. Njës, dikush ka bu steak me familjave. Mi më dogët. Steak. More than steak, po le të në qëtu. Oh, hamburgera. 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 Me emë nga kanë të shkru? Ja, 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 vish. Ej, për qëre, lojqi familja. Lojqi, familja lojqi është, bu. Familja lojqi. Përëndirit familja lojqi. O, familja. Përëndirit. Përëndirit, se s'ka me nevojnë më gutë është. Oje. A do një shtërte ja, mamën? Jo, ja një sabukës, që që mu ruma një qësi. Ej, kjo është dhe me thonë. Ja. Oh, yeah. Oh, yeah. Faleminderit. Mos u bëj se Sara. Ej, të kanë ti të thon. Më thon kjo është. Hey. Oh my god. Oh. Çfarë edhe këta nxjet më vun. Ju rrit njëra familja loj, që i krejt ka, Blerandos. Faleminderit shumë. Bro, a di me, na kanë mojt me të mira së të dit. Sinqerisht, më pa që bëtë përzina, amë me më gumë e hanë qëta. Edi, po. Pak të në më mirë. Po tani e nëzëjnë ato se nëse përështë për është i nëzëjnë. E ojnë më vëmë për gjithë qipër, mësë tani. Jo, do a vetë gjithë. U zë banë? Për respekt, po. Gjithë. Për respekt, unë të një majnë, nuk të a vetë korë në një. E të më thonë, kësë dhja më dhe unë këtë mirë E lumë, pas kam një ty të thonë sëtë për bucin, hamburgera, e që i kam pru këta.